recetë shtejet e veçantë, doja që nëse i kemi produktet, ti i lexojmë, ti tregojmë se çfarë sallate do të sjellë Chef Bledi në këto çaste pas pjatës së parë dhe për ta shoqëruar. Kam përshtypjen se shkojnë dhe me njëra tjetrën. Sallata e fshatit e mullidhiut. Ja ku i kemi produktet, 60 gram peta byreku, 300 gram spinaq, 150 gram pangjar, 100 gram kos, dhe vaj ulliri, krip, piper i zi. E fillojmë tani me përgatitjen. Produktet i kemi lexuar, kemi pangjarin të cilin e kemi pjekur, spinaqin, besoj të baçes, petat, petat dhe kosi. Janë këto petat e thata, të cilat sigurisht që ju i përgatisni vetë dhe produktet i kemi kërkon se Bledi. Një garurë. Një garurë të marim, po e marim atëherë me qënë se ule vetë. Kjo është sallata, të cilën e përgatisim në këto çaste dhe kjo duket që ka të bazën e traditës. Po kjo është kosi, që është kos 10. Kos 10. Të ndikon kemi edhe këtë vajnë e ullirit, shtojmë spinaqin. Nuk e preve spinaqin, e hodhe ashtu si qështë në gjithë, po? Pak krip, pak piper. Dhe pangjari është gati. Edhe pangjarin. E ke pjekur kështu si qështë, apo të mbështjel me një letër brënda në fur? Me letër alumini brënda në fur, e pjekim që të zbutet, mari dhe shije, vetëm pjekja, apo dhe krip piper atë brënda? Krip piper, vaj. Pa. Shef Bledi po e fret kështu imët, imët, dhe jashton brënda të kosi. Duket si një, jo si një salat, po si një recet e plot, në plotëson një vaft kërësor. Po petat edhe të gatshme i gjejnë anvisat, edhe mund t'i përgatisin vedhe t'i thajnë. Cila është mënyra me mirë për t'i tharë në fur, Bledi, apo dhe t'i vendosim sipër? Në tigan. Në tigan, i bëjmë të holla dhe i pjekim në tigan. Spinaqin i lëm pak kohë të zbutet. Kjo sobë së punoka nëse nuk është Albana, do të. Ka me fejs, është me taqë. Fejs e një. Pra, salata e fshatit tek mullidhiu dhe kjo një salate vjetër. Më thuaj, cila është receta më e preferuar tek mullidhiu? Petkat. Petkat, si ka tuani ju petkat? Petkat i bëjmë me porcini, që është gjyse kemi hapë, dhe nësët mishëroset. Ka që t'i gjëna? Me mishërose, me porcini, petka ndërkohë janë gatuar në sezonin e tyre, kur gatuan gjithë të zajret. Nuk i skuqim makaronat, në më tha nuk i zim, kur i skuqim. Tani këtu në tregoj më mirë të dish dhe se sa të kesh, në tregoj Shef Bledi. Shife sa pak dhe sa shpetu bëj një recetë e shëndetshme mbi të gjitha, që ka dhe ngjyra dhe që ka shije pa diskutim, dhe që ju mund ta cilni në tryez kaq shpejt. Keni kosin, mjafton të gjejmë kosin e mirë, aqë të zën vetë, kemi pangjarin, kemi këto petat e pjekura, edhe spinaqin, shumë pak minuta e la spinaqin të qëndronte në në temperaturë në vaj, dhe gati është pjata. Pangjari, nërkohë ka pas, du thënë, pangjari gatu gjusë morë në furë, në varësit e malsis, në më thënë, me alumin, vaj ullirë, në jërës trumës, nëse ke, dhe krypë. Qartë. Po e vendosë në tryez, dy pjata të shpejta, të lumë shinduar dhe të falenderoj shumë që në thole dy ide fantastike për anvisat tona sot, të prekim paka të punën e tranas. Në Monte Carlo, në vënd të tre tranaja shqiptare, e besoni në një vënd ka që të pasur, të vi një pjatë ka që thjesht, minimaliste me shumë pak produkte. Qëfar e pëlqyën? Qëfar i pëlqeu? Teknika dhe reprezentimi, sepse ato e këtun, më thënë, ku informu dhe përpjesën e një produkte, se trana e zakonishtë si qka që hatë për mëgjes. Për transformimi tranas, ose që bëmë ne me grurë të thyrë, u prezentu si makaron, jo si trana, që është klasikja jo në, kemi ako më menu. Në ndërkohë adhe, kishte përbërë se që në thjeshtë, rrush, saltë spinaqit, dhe fare lëdidhët.
shumë e thjeshtë. Rushi, por është rushi që bën nga zona Koçës. Sipër edhe kështu, diçka e thjeshtë, por teknika. Një trana e modernizuar ose keni ndryryr pak, e keni moderuar se tranaja jonë është ajo me përshesh me buk. Patjetër. Pra ne shqiptarët nga një herë, do të thënë shqiptarë, çdo popull kur i marrë tradicionale, si thosh, lëndohen sepse nuk është ajo që kanë hangër kur kanë të vegjël ose çak mendojnë ata tradicionale. Por ndërkohë nuk janë konservatorë me gjëra të tjera, kështu që jemi shumë në përgjithësi popull janë konservatorë të pjesa e traditës. Po. Që edhe kjo nuk është një gjë definitive sepse traditë ka një kohë, do të them, çfarë është tradicionale. Do të them, nga cili vend, nga cila kohë, sa kohë, pra për le të themi për mishin e kecit. Pra influencat edhe këto gjë të tjera. Kështu që edhe me atë trahana në reagimi ose vlerësimi ishte tek pjesa e rivlerësimit të traditës në një formë tjetër. Po ta shikosh njerëzit për shembull popujt në përgjithësi kanë jetu me një stil jetese komplet tjetër. Komplet ndryshe. Dhe modernizimi i guzhinës nuk është vetëm me bëhë të vogël dhe të bukur, por është me përshtatur dhe me stilin jetese që bëjmë e sot. Por para kanë pasjetës në gam, dhe tani kanë punuar më shumë, ka qënë tjetër stil jetese, kanë rritë më pak tani. Nuk ka patur një industri ka ishtë madhe dhe një sasit madhe dhe një bum, le themi teknologjik, por edhe ushqimor që e pengon sigurisht edhe mënyrën se si ne qasemi me stilin ton të jetesës, ka ndryshuar. Por cili është më mirë, cili është më i shëndetshëm sipas teje? Cili është duke u përshtatur me stilin e jetesës, pra nuk është një është diçka bashkohore, nuk është çështje stilit, është do të thënë zhvillim. Edhe kjo ndodh nëpër vite, sepse më para ne nuk e dim se çka kanë hënë para 1000 ca viteve, por dim çdo lloj gjëje tjetër çka kanë ndodhur para sa kohësh. A mendon ti që hamin më mirë kur ishim më keq se sa sot? Ham më keq kur jemi më mirë? Jo, nuk është se le të themi më kësaj është ajo, por unë them ka pas më pak kërkesë për ushqimin, edhe tani mënyra se si rritet ushqimi është e keq, nuk është se ushqemi keq. Por që do të pas një do të pas parasysh, do të thënë nga vinë lëndë e parë, jo. Është më e rëndësishme pjesa e lëndës së parë, sigurisht. Dhe ne kishim lëndën e parë të tabanit, të traditës, që tek mishi kecit, që tek kosi i dhis, ashtu dhe panxhari dhe spinaqi të rrituar në baçe. Faleminderit shumë. Shef Bledi, urojmë ditë të mbar sot. Si është fillimi i javës e hënë? Për ju është më ngarkuar apo si fundjavë? Vazhdon të jetë pjesë fundjavës. Punë të mbar dhe të falenderoj shumë që erdhe në rrezën tonë. Ne kemi publicitet, do të takojmë pas pak. Ka qenë dita botërore e ndërgjegjësimit për autizmin. Do të flasim, do të japim këshilla të vlefshme për të gjithë prindrit e shikuesit tanë. Pas pak.